Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotëri, zonja Belishova, të nderuar miq, së pari dëshiroj që t'ju falenderoj për pranimin e ftesës për të qenë sot së bashku në një ditë simbolike për botën e lirë dhe ndërsi në respekt të përpjekjeve të jashtëzakonshme, sakrificat të mëdha të mbar njerëzimit, në ndalimin e një murtaje të madhe siç ishte Nazi-Fashizmi. Përpjekjet e jashtëzakonshme që u bën gjatë luftës së dytë botërore nga djemë dhe vajza të vendeve dhe të popujve të lirë, cilët nuk mund ta pranonin ideologjinë, praktikën, dhunën, krimet të fashizmit dhe të nazizmit. Sot është 8 maj. Në këtë ditë, Europa perëndimore, bota e civilizuar, kujton edhe nderon përpjekjet e mëdha që u bën gjatë luftës së dytë botërore, në përpjekje gjigande kundër një të keqe të madhe, një mizorie të paimagjinueshme, e cila me shpejtësi po tentonte të shtrinte jo vetëm ideologjinë e saj, jo vetëm praktikat e saj, jo vetëm modelin e saj, por duke projektuar një të ardhme të errët dhe të tmerrshme për mbar njerëzimin. Në ato vite, pushtimi nazi-fashist nuk mund të linte paprekur edhe trojet shqiptare, edhe popullin shqiptar. Dhe natyrisht, shqiptarët, si e gjithë pjesa tjetër e botës civilizuar e të përparuar, e popujve që e dinin dhe vlerësonin maksimalisht rëndësinë e lirisë, të pavarësisë edhe të vetëvendosjes, nuk mund të qëndronin kurrësi pa reaguar me të njëjtin dimension, pa reaguar me të njëjtin gatishmëri dhe pa reaguar duke vënë në dispozicion të njëjta sakrifica si popujt e tjerë liridashës në mbar Europën dhe në mbar botën. Rreshtimi i Shqipërisë dhe shqiptarëve në aleancën antifashiste dhe antinaziste besoj që është një nga momentet e rëndësishme të historisë së Shqipërisë dhe shqiptarëve. Shqiptarët, dje me vajza, u ngritën dhe u përballën me pushtuesin gjatë luftës së dytë botërore, pa dallim, feje, krahine dhe ideje. Objektivi i tyre i përbashkët ishte mbrojtja e trojeve të pushtuara të vendit, ishte ruajtja e lirisë dhe pavarësisë vendit. Ishte angazhimi për të sakrifikuar për një Shqipëri e cila në liri, në demokraci, do të zhvillohej dhe do të prosperohej, e cila brezave që do të vinin, do t'u jepte mundësinë të krijonin një shoqëri më civile, më të kultivuar, më modern, më të zhvilluar, më të përparuar. Shqiptarët, gjatë luftës së dytë botërore, trashëgonin histori të shumta të rezistencës, përpjekjeve, edhe të sakrificave. Shqiptarët kishin mbritur në krijimin e shtetit të tyre, në pavarësimin e shtetit të tyre, në 1912
përmes kryengritjes të shumta, në gjitha trevat, gjitha tokat shqiptare, ishin mbritur përmes lumenj gjakut të derdhur edhe sakrificash të panumërta. Sakrificash të burrave që luftonin, por edhe të grave, që ishin në krah dhe i ndihmonin dhe inspironin në përpjekjen e tyre të madhe për liri, edhe për pavarësi. Po kishin mbritur edhe përmes sakrificash të mëdha si kom, dhe kishin lënë në këto sakrifica një të shquar vërtet hidhur, por ja kishin dalë që të krijonin më në fund shtetin e tyre, më vetësinë e tyre dhe mundësinë e tyre për të ndërtuar një të ardhme dinjitoze. Ndaj dhe pushtimi nazi-fashist nuk mundë kurrësesi që të lindë shqiptarët pa reaguar, pa u përballuar, në mënyrë të pabarabartë, me fuqi të mëdha të kohës pushtuese, jo të organizuar sa që mund të ishin fuqitë e tjera perëndimore, me potenciale shumë herë më të vogla, por me të njëjtin idealizëm, me të njëjtat parime, edhe me të njëjtin vizion. Vizionin drejt lirisë, vizionin drejt një të ardhme, e cila të përkiste shqiptarëve, por edhe partneritetit, bashkëpunimit, hapësirës lirisë, hapësirës komunikimit. Ndaj, nuk ishin të pakët. Nuk ishin të pakët ato djemë dhe vajza, të cilët, padyshim, të inspiruar nga historia e vendit tyre, të mësuar dhe të mëkuar nga patriotizmi i familjeve tyre, por edhe të dashuruar me të drejtën, me të vërtetën dhe me mundësinë e lirisë, ditën që të ngrihen dhe t'i bëjnë ballë me mundësitë që kishin, përpjekjeve të forcave pushtuese, me mënyrat dhe misionet e tyre më të mundshme, më të mira që kishin. Natyrisht neve e dim fare mirë se shqiptarët e asaj kohe nuk kishin potenciale të mëdha ushtarake, nuk kishin organizime të mirëfillta ushtarake, por kishin zemrën, kishin kurajon, kishin dashurinë për vendin dhe për atë dheun, e mbi gjithçka kishin besimin. Dhe besimi tek ajo që do të vinte më pas, tek ata ishte i madh. Ndaj sot, kur Europa e lirë, Europa e civilizuar, Europa e kulturës, Europa e prosperitetit, i nderon gjitha përpjekjet e bëra në atë kohë për të ndalur pushtimin, për t'u kundërvënë dhunës, për ta mposhtur mizorinë e për të rikthyer lirinë dhe dinjitetin, shqiptarët kanë gjithë të drejtë dhe krenarinë e tyre që dhe ata të bashkohen këtyre vlerave të mëdha të europiane. Natyrisht sot shqiptarët gjenden në një moment dhe një stad tjetër. Shqiptarët ecin drejt një zhvillimi dhe integrimi në familjen e madhe europiane. Për fatin e keq, bashkimi ynë me Europën u ndërpre fillat here kur ishte mundësia më e madhe, pas triumfit mbi fashizmin, pas triumfit mbi nazizmin. Atëhere kur Europa u krijua si një hapësirë e një, e përbashkët, si një hapësirë e lirisë, si një hapësirë të drejtave, si një hapësirë të dinjitetit, si një hapësirë e mundësive. Mundësive të njerëzve të lirë, njerëzve të vërtet, njerëzve të trima, njerëzve të sakrificës. Atëherë pikërisht Shqipëria dhe shqiptarët ranë në fatin e keq. Ranë në fatin e keq të izolimit, edhe të keq përdorimit të sakrificave të mëdha, keq përdorimit të gjakut të derdhur, keq përdorimit të misionit,
të misionit kur shqiptarët pa dallim feje, krahine e ideje, u ngritën për të përballur edhe për të larguar pushtuesin. U ngritën për të treguar se ky vend kishte Zot. Edhe ardhmja e këtij vendi kishte njerëz, burra të rima, gra të rima, djemë dhe vajza të mençur që do ta bënin këtë vend. Historia për fatin e keq vijoi të ishte e pamëshirshme me Shqipërinë dhe shqiptarët. Por sot neve në radhë parë duhet të jemi padyshim krenar për përpjekjet e mëdha që u bën atë kohë. Edhe duhet të përkulemi me respekt ndaj sakrificës të gjithë atyre djemve dhe vajzave, medale dhe parime të shenjta për vendin, për lirinë dhe për Shqipërinë, që u bën të gatshëm dhe u sakrifikuan në përballje me pushtuesin. Por ne kemi sot një mision të shtuar, një mision edhe më të rëndësishëm, që këtë histori të mos e lëm të manipulohet për qëllime individuale apo të grupe individësh, qoftë kjo e pushteteve apo ideologjive politike. Ne sot kemi një mision që të nderojmë përpjekjet, të përkulemi para atyre përpjekjeve, të ruajmë fort kujtesën e sakrificës burrave dhe grave të rima të këtij vendi, dhe njëkohësisht të mbrojmë fort vizionin, objektivat, parimet, synimet e atyre që vunë gjithçka në përballje me pushtuesit, që bëronte dhe niste tek liria e përfundonte pikërisht tek dinjiteti dhe integriteti i individit pasgjithshmërisht i lidhur me atë të kombit dhe të shtetit. Të dashur miq, ne kemi pasur gjithmonë heroj. Dhe ne jemi me fat që kemi pasur heroj. Ky vend ka pasur gjithmonë dëshmor sa herë është kërkuar që të jepet sakrifica sublime. Dhe ne jemi të obliguar të mos i harrojmë e të nderojmë ata. Por ky vend ka nevojë gjithmonë për zemër të fortë, për mendje të mençur, edhe për shpirtat të mëdhej dhe të hapur, në mënyrë tillë që sakrificat e bëra në shekuj, sakrificat e bërë në luftë për çlirimin e vendit, në rezistencën antifashiste, sakrificat e bëra më pas në ruajtjen e dinjitetit, dimensionit lirisë, në burgje, në internime, në izolime. Të gjitha këto t'i konsiderojmë si përpjekje të pareshtura, por si përpjekje në shërbim të një qëllimi madhor, të qëllimit të një Shqipërie të nesërme më të mirë. Çdo gjenerat, edhe çdo brez, ka detyrat dhe përgjegjësitë e tij. Edhe lindë e nevojshme të ofrojë sakrificat e tij. Të parët tanë bën sakrifica të tjera, shpeshherë edhe sublime. Sot, gjeneratës son, i kërkojnë sakrifica të tjera. Së pari, të qëndrojmë fort në ruajtjet e identitetit tonë kombëtar. Të qëndrojmë fort në trashëgimin tonë kulturore, kombëtare dhe civilizuese. Edhe të qëndrojmë fort në mënyrë që gjithçka kemi trashëguar si vlerë. T'ua japim në mënyrë po aq dinjitoze për ta përcjellë më tej brezat e tjera, brezat e ri. Në këtë ditë të kujtesës europiane për rezistencën antifashiste, rezistencën ndaj nazizmit, ndaj diktaturës, ndaj asaj keqje të madhe që po të kish pas sukses, ndoshta bota sot do të vazhdonte të vuante ditë të errta, të paimagjinueshme për ne sot. Pra në këtë ditë kujtesës, neve të nderojmë të gjithë ata burra dhe gra, heronjtë tanë, të cilët u nisën në një përpjekje, u nisën në një përballje, pa marrë parasysh se cili do të ishte rreziku. Por një gjë e kishin qartë,
ata shkonin atje me kuraje me besim të plot, sepse e dinin që mbi ta ishte vendi, ishte Adheu e ishte kombi. Ka kaluar shumë vite e dekada që nga përfundimi i asaj lufte, që nga përfundimi i asaj rezistence, që nga përfundimi i atyre përpjekjeve. Shumë prej heronjve të asaj kohe, pavarësisht pozicionimeve të kohës, nuk janë më midis nesh. Shumë prej atyre burrave dhe trimave, sot padyshim që nuk janë fizikisht. Por unë jam i bindur që kujtimi i tyre do të vazhdojë të mbetet në vendin më të shmuar, pjedestalin më të vlerësuar të përpjekjeve të historisë sonë kombëtare. Unë mendoj që sot neve e kemi një fat. Kemi një fat që një prej herojve të asaj kohe, Liri Belishovën, e kemi sot midis nesh. Dhe unë besoj që ky është një shans, një fat për gjithë ne, edhe për t'i njohur nga afër. Për t'i njohur nga afër këta heronj të cilët sakrifikuan shumë. Sakrifikuan gjithçka. Jo vetëm jetën, jo vetëm rinin, jo vetëm veten e tyre, por sakrifikuan edhe mundësitë për të jetuar jetën në mënyrë dinjitoze. Por dinjitetin e ruajtën në një formë tjetër. E ruajtën në integritet të madh qytetar, në integritet civil, në integritet moral. Nuk i trëmbi lufta, nuk i trëmbën predhat dhe plumat e pushtuesve. Po aq shumë nuk i tronditën dhe nuk përkulën as birucat e burgjeve diktaturës. Ndaj, unë besoj që gjithmonë këta burra dhe gra, të cilët patën kurajon, por edhe fatin të tregojnë se cili është dimensioni i një heroj, cili është dimensioni i një shqiptari patriot, të mbeten po aq të nderuar dhe respektuar në historinë qindra dhe mira viteve që pritet të vijojë më tej për Shqipërinë dhe shqiptarët, për sa kohë të ekzistojë njerëzimi. Unë sot, në këtë ditë kujtese dhe nderimi, dua që të përmend edhe të nderojmë së bashku disa prej këtyre heronjve, disa prej këtyre njerëzve, të cilët me përpjekjet e tyre treguan që dhe shqiptarët dinë të bëjnë histori, dinë të ndriçojnë historinë, edhe dinë të lidhin historinë me të ardhmen e tyre. Së bashku sot, le të kujtojmë përpjekjet e mëdha, edhe të nderojmë sakrificat e Liri Belishovës, të Llazar Fundos, të Edip Ohrit, të Hamid Keqit, por edhe të gjithë bashkëlullëtarëve të tyre, edhe të gjithë bashkëvuajtësve të tyre, edhe të gjithë shqiptarëve të cilët kishin vetëm një dimension në qenien e tyre humane, atë të lirisë, atë të pavarësisë, atë të dinjitetit, atë të integritetit, që mbeten parime dhe vlera pashlyer dhe pandryshuara të identitetit kombëtar shqiptar. Duke ju falendruar edhe një herë për prezencën tuaj, uroj që kjo histori të dalë nga harresa, kjo histori të dalë në dritën e së vërtetës, dhe heronjtë të vërtet të mbeten gjithmonë të nderuar, të mbeten të respektuar dhe të mbeten të paharruar. Ju falenderit. Presidenti i Republikës i jep zonjës Liri Belishova dekoratën e artë të Shqiponjës. Në vlerësim e nderim të lartë të kontributit të saj në luftën antifashiste për lirinë e Adheut, duke spikatur me guximin dhe mençurinë e pashembullt. Me qëndrimin e saj u shndrua në shembull të forcës ndaj përndjekjes pa drejtë, duke sfiduar diktaturën e egër komuniste në Shqipëri. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Urime, jetë gjatë për Lirin.
Falenderoj Presidentin për vlerësimin që i bën luftës nacional çlirimtare dhe veteranëve të kësaj lufte. Dhe njerë me njohë, zoti President. Presidenti i Republikës i jep Lazar Fundos pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës. Për kontributin e tij të qëndrueshëm si ideolog, veprimtar i shquar e liberal në frymëzimin dhe mobilizimin e popullit shqiptar në luftën antifashiste kundër pushtuesve të huaj. I paepur deri në sakrificën sublime për atë dashuri, duke respektuar idealet e tij të patjetërsueshme. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Falenderoj Presidentit për këtë nder që i bëri xhaxhait tonë dhe familjes tonë. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Edip Ohrit pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës. Për veprimtarinë e tij shumë vjeçare, si një nga ushtarakët më të shquar të ushtrisë shqiptare, për cilësitë e tij të pamohueshme si pilot dhe drejtues i aviacionit ushtarak, por edhe për qëndrimin dinjitoz gjatë dhe pas goditjes politike nga diktatura komuniste. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Nderuar zoti President i Republikës Shqipërisë, zoti Bujar Nishani, të nderuar pjesëmarrës, jemi të emocionuar familjarisht për pjesëmarrjen në këtë ceremoni ku ponderohet babai ynë Edip Ohri. E konsiderojmë këtë dekorat si një vlerësim shumë të lartë nga ana juaj, gjë e cila na bën të jemi mirënjohës për ju personalisht, për institucionet që ju drejtoni prej vitesh dhe për organizatat që ju e kanë propozuar. Vlerësimi juaj për vitet e luftës, pjesës së cilës ishte edhe babai ynë, na bën të ndjehemi krenar. Ndaj, respekti dhe vlerësimi për këtë datë është mirënjohja për mesazhet universale që vijnë nga këto vite, që janë mesazhe të atë dashurisë, paqes, respektit, bashkimit dhe mirëkuptimit ndërmjet shqiptarëve për të mirën e përgjithshme dhe të ardhmen demokratike dhe europiane të Shqipërisë. I nderuar zoti President, ndjehemi të prekur edhe nga vlerësimi që po i bëhet punës dhe kontributit në disa dhjetra vjeçar të babait tonë në radhët e ushtrisë shqiptare dhe të armës së aviacionit. Ky vlerësim është gjithashtu një nderim i madh për mira ushtarak në mbar vendin, që gjen veten të respektuar nga vitet që kanë kaluar në radhët e ushtrisë sonë. Për shumë prej tyre, ashtu edhe për babain tonë Edip Ohri, vitet në ushtri dhe në aviacion kanë qenë vite të mbushur me shembuj sakrifice, vetmohimi dhe përpjekje të mëdha me përkushtime devotshmëri për detyrën, shtetin dhe uniformën ushtarake në funksion të modernizimit të ushtrisë dhe mbrojtjes së vendit. Së bashku me ne ndjen të nderuar dhe krenar brezat e aviatorëve që ngritën dhe fuqizuan armën e dashur të aviacionit, sikur besoj se ndaj nderimin dhe krenarinë e kësaj dekorate edhe miqt e të afërmit e babait tonë në strug. Dekorata e lartë na obligon që të mbajmë lart emrin e Edip Ohrit dhe të Shqipërisë së dashur, sepse babai ynë i takonte Shqipërisë dhe Shqipëria ishte çdo gjë për babain tonë. Ju falenderit. Presidenti i Republikës i jep Hamit Keqit pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës. Për veprimtarinë e tij aktive në çlirimin e Shqipërisë nga fashizmi, si antar i njësiteve guerile dhe drejtues i formacioneve partizane, si dhe për qëndrimin intelektual e patriotik gjatë dhe pas goditjes nga diktatura komuniste. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. I nderuar zoti Presidenti i Republikës së Shqipërisë, të nderuar pjesëmarrës, miq dhe dashamirës, jam të jetë prekur dhe emocionuar që në emër të familjes, të afërme dhe miqve të Hamit Keqit të tërheq dekoratën e lartë, me të cilën ju i nderuar zoti President shprehni konsideratën e lartë dhe vlerësimin për kontributin e tij në luftën për çlirimin e vendit. Ju lutem shumë zoti President, në emër të familjes, pranoni falenderimet tona më të thella dhe më të sinqerta për këtë vlerësim të lartë që i bëhet jetës, figurës dhe veprës të babait ton Hamit Keqi. Babai ynë jetoi gjatë, nëse konsiderojmë ngjarjet e shumta historike në të cilat pati fatin e madh të ishte pjesëmarrës aktiv. Por në të njëjtën mënyrë mund të themi jetoi shkurt, nëse konsiderojmë vrullin, pasionin, përkushtimin, gatishmërinë e tij për të qenë pjesë e çdo procesi të rëndësishëm të transformimit shoqëror të vendit.
Po vlera e jetës nuk matet me vitet, matet me mënyrën se si e ke jetuar ata. Hamit Keqi, që është ditën e parë të jetës dhe deri në fund, mbeti i njëjti luftëtar idealist i rinis, i pa kompromis që me dinjitet pranoi të gjitha sfidat e jetës, me gjithë burgimet dhe përndjekjet gjatë luftës dhe pasaj. Gjë që na bën ne të ndjehemi krenar për gjakun dhe emrin që ai na la si trashëgim. Dëshirojmë gjithashtu t'ju shprehim se kjo dekoratë e lartë është një vlerësim për të gjithë familjen tonë, për të gjithë miqtë dhe dashamirësit tanë, të cilët me përpjekje janë munduar të kontribuojnë në zhvillimin e vendit. Është gjithashtu vlerësim për të gjithë komunitetin e tiranësve të ndershëm, patriot, liridashës, që me mundim dhe sakrifica kanë dhënë kontributin e tyre në zhvillimin e vendit. I nderuar Zoti President, kjo dekoratë e lartë, ne, vajzave të Hamitit, na shton përgjegjësi të reja, që vlerat morale, sociale, patriotike, qytetare që na lanë trashëgim prindrit tanë, t'i ruajmë, t'i zhvillojmë mëtej, t'i transmetojmë brez pas brezi, sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund t'ju jemi mirënjohës të parëve tanë dhe t'i falenderojmë më mirë për gjithçka që ata bën, për lirinë e vendit dhe për prosperitetin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe njëherë shumë faleminderit.